Чув. Дріть. Чак і кадалі. Ой, грубе, шахон джом. Ой, грубе. А єбати хто? Почтувала от нєре, чи то потруй. Фалі мені, чи помру, бе, грубо. Стібрак я смуєм, дичуш. Герма мір. Та ним ця трупі фляк зікуєм. Та не апет мір, дичка. Шум бре смує, дишим бре нук дичка, ком бре, грубо. Все ча посу? Ча посу. А ткуй тут, кур кум пас бон дишє, три муйки нет пер мій му, фалі мінерес. Та не шкове на пчін. Si shkove në pëqinë, bona ma mirë, dishka interesant. Erdhe për pëqinë, a pet flakë trupi. Ma i kruë për dishka, si me paskon baksës ti. Të më faqë, hajgore, në ti nuk mëse merë, po dishka nuk mës për mirë, për ti kruë me nëjë fërka qepat pulle, se me bishtat gjormit e me. Jo, brati njëri, po veçka një heshkoj të kë, të mula baze. Ka një kur posmuash të ma shumë, unë përshkajtaj edhe po të shkruj, për mu bo ma mirë. Të mu la bozi. Po. Me shkru për me bo ma mirë, a? Po. A, bre, kru mu la bozi, pe di, bo ke shumë s'mu interesante. Si po largu është i knilë, pa vjen flok trupi. I grupi ma da ujë që ato. Po. Qe, me i herë, s'ka unë kjo kështu. Qe, mërë? Qe, s'ka të reqë, jo. E i grupën. A pesë pare si shkove ujtë ma prunë, u knella. I erë dhe ti, këtë këllëkë si që s'ka të reqë, jo. Qysh bre bane ma mirë për një minuta, sa shkove me marujen, bane ma mirë. Po dhe në vetë pa që ditë, në mërë, kjo fasë. A ti shka gru? Kur je li? Me 13-ën. Vili e gjumë o kanë. Aj, 13-ën. E, mëse ti rasisht a i mëla bozi kur e libre? Edha i me 13-ën u li. Edha i të premëtën. Një me a? Po. E ku pe din? Po një ditë palidhje që atëm pata vetëm. E ku majtë men? Palidhje? Po, dhe po. E une, kur jëm li? Ma, ma, vesti. Ndukët, ha? Ja, ja ti me 12-in ndukët. E, une pak për para. Cëlla dito sot bërë? I 13-i. I 13-i? Po. Aj, kifu. Sa, sa oti? 13. I 13? E, pa, pa, pa. A bozi, mula, ujër, 13 ditë, sa ati, apat, hup, hup, rësome, rësome, 13 herë. E, 13, 13, që i sen i keqë. Rë unë ditës 13, se rëzeko. O neqë? Por në? Po cilën s'kes jenë të e bon që këtë, cilë jo më renë? I 13. Ha, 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 ha! Ah, kum dita!